Shkolla Mesme Profesionale Hamdi Bushati organizoi sot Ditën e Dyerve të Hapura, me qëllim nxitjen e nxënësve të ciklit nëntëvjeçar të zgjedhin këtë shkollë për të ndjekur studimet e tyre në të ardhmen dhe orientimin drejt arsimit profesional. Sot prezantohet oferta që ka shkolla. Shkolla Hamdi Bushati është një shkollë profesionale e cila ka ofertë hoteleri turizmin, ekonomi biznesin dhe tekstil konfeksionin. Degët janë mjaft të bukura dhe interes ka, sikurse shifet edhe nga shkollat nëntëvjeçare. Sot për ne është një ditë e veçantë, sepse është edhe promovimi i shkollës, pra kësaj oferte që ka shkolla, ku shihen më së miri të gjitha programet që ne ofrojmë. Nxënësit kanë prezantu punimet e tyre, ku në secilën nga rastet atë që ofron pra shkolla, çfarë programesh ofron dhe çfarë mund të realizojnë ato. Janë momente domethënë të tekstil konfeksionit këtu, gjitha këto punime janë punime të nxënësve, por sikurse i keni pa dhe më lart, na kena dhe kuzhinën pra, që kena hoteleri turizmin, kena bar restorantin, kena ekonomi biznesin, ku ka oferta të ndryshme domethënë të eventeve, ka programe, sipas programit domethënë që ofrohet. Dita e Dyerve të Hapura u shoqërua edhe me panairin e ushqimeve dhe punimeve artizanale, përgatitura prej nxënësve të kësaj shkolle. Këto janë punimet punume prej nxënësve dhe nxënësave degës tonë. Dega jonë është një degë shumë e bukur sepse është një degë që përfshin moden, modelimin, stilimin të tana, edhe do me thënë është shumë argëtuese, do me thënë nuk është se je gjithmonë i preokupum vetëm një gja, je në lëvizje tanë kohën, edhe kisha me thonë që sa ma shumë me u angazhu për i këtë degë, aq më mirë ishte kenë, sepse është shumë degë e bukur. Unë do e shifja si një zgjedhje shumë të mirë për të gjithë nxënësit e nëntëvjeçarë që të vazhdonin shkollën profesionale, pasi pavarësisht se 4 vjet që do studiojnë këtu kanë mundësinë që të praktikojnë dhe të zhvillojnë aftësitë e tyre si të komunikimit, por edhe të praktikës për profesionin që ata do të vazhdojnë në të ardhmen. Kur kryeni shkollën profesionale, ju keni mundësi që të punësoheni me një herë pas. Shkolla Mesme Profesionale Hamdi Bushati ofron studimin në tre degë kryesore: ekonomi biznes, hoteleri turizëm dhe tekstil konfeksion. Shkolla dallohet në mënyrë të veçantë për infrastrukturën e mirë me klasat dhe laboratoret e saj në kushte bashkëkohore. Marketing digital.